10 minuta ka. Kryetare, të nderuar koleg, edhe njëherë nga kryetari i Partisë Demokratike, sot i vërtetuar edhe nga një shkresë gjykatës me pull, urime, zoti Basha, dëgjuam po të njëjtat përsjatje, që nëse përsëriten këtu në kuvend dhe dëgjohen në përmes kamerës dhe në regjistrimet e këtij kuvendi, do kuptoni që është eksaktësisht i njëjti fjalim, unë i kam lexuar, i lexoj me vëmendje fjalimet e zotit Basha, me ndryshim paragrafësh dhe me tekst caktuar të njëri apo tjetri paragraf. Pra ajo shpreha proverbiale që me fyll, besoj keni dëgjuar, i përshtatet më së miri përsjatjeve në këtë foltore. Po unë duhet t'i kujtoj kryetarit me pull, tek pull, që po mbetet tek pull, se foltoria e kuvendit nuk mund t'jetë pirgu i plehut ku ai derdh persiatet e ti këtu fatkesish prej gjeli. Shqiptarët nuk janë pula, demokratët nuk janë pula, dhe për pare se t'flas për legitimitet zoti Basha dhe për masakër zgjedhore, bën mirë të sqaroj pozicionin e ti brënda Partisë Demokratike në raport me shqiptarët dhe pastaj të kërkoj nga ky kuvend dhe nga kjo shumicë llogari. Ne kemi kërkuar që Komisioni Reformës Zgjedhore sot e gjithë ditën të ngrihet, ju keni patur disa punë brënda në partinë tuaj, disa halle me tokmak e me brava dhe nuk ndoshta keni qenë vëmendshëm, por nuk mund të vini këtu sa herë që keni probleme të brendshme dhe të hidhni balt mbi proceset në Shqipëri. Zgjedhjet e 25 prillit nuk ishin një masakër zgjedhore, por ishin humbja juaj e radhës, pranojeni këtë. Sa më shpejt ta pranoni, aq më shpejt do ndryshoni, ju dhe gjithë partia juaj. Ndoshta problemet që keni së brendshmi nuk do t'ju rëndojnë kaq tepër në rast se pranoni të vërtetën. E vërteta të bën të lirë, pranojeni që zgjedhjet e 25 prillit ishin humbja juaj për shkak të paaftësisë tuaj për të bërë bashk demokratët shqiptarët, për të pasur një alternativë përveç asaj që vini dhe predikoni këtu çdo tente për regjim e për autokraci që ekzistojnë vetëm në mendjen tuaj dhe jo në realitetin shqiptar për të cilin flasin raportet më serioze. Duke nisur nga fakti që ju përmendni këtu pengesa të vazhdueshme për të ngritur komisione hetimore për të shkuar në fund, kush ju ka penguar, sepse kjo shumicë vetëm ju ka mbështetur në kërkesat tuaja? Komisioni për hetimin e zgjedhjeve, komisioni për inceneratorët, u ngritën, majoranca ka qenë e gatshme të përgjigjet, aty i keni edhe të regjistruara këto komisione, por nuk kemi parë deri më sot përveç përshkrimeve folklorike tuaj dhe në një bejtë të radhës, se ku janë pengesat që ne kemi parashtruar. Dhe për më tepër, në përballafaqimin me ne për sistemin e drejtësisë, ju nuk mund këtu të vini. Nuk mateni dot me ne. Ne kemi bërë ndarjen tonë të qartë në 2013-ën kur kemi vendosur të ndryshojmë rrënjësisht këtë sistem drejtësie. Sot kemi zyrtar të lartë, të cilët po hetohen. Në kohën tuaj zyrtar të lartë të arrestuar vazhdonin detyrat në arrest shtëpie. Dhe ju i mbronit me nderë në kohën tuaj për vrasjen bulevard, prokuroria kërkonte arrestim, policia nuk dorëzonte. Të pandehurit, vrasit, e të tjera raste. Kur vjen puna për standarde, kur vjen punë për ndryshim rrënjësor të sistemit, ju nuk mund ballafaqohen me ne. A kemi ne problemet tona patjetër? Kemi thënë ne apo kemi deklaruar se korrupsioni është shrënjosur plotësisht nga ky vend? Jo, po pikërisht për këtë arsye, ne nuk kemi asnjë hezitim të përballemi me të vërtetat tona. Zoti Basha vetëm shihet.
Po nuk mund të shihet pafundësisht. As në partinë e ti, as këtu, as me shqiptarët, as për zgjedhje, as kund. Dhe për të vazhduar me ato që pretendon, Zoti Basha, shifrat për ekonomin janë aty, janë në sy të gjithëve. Si buxheti, si ekonomia, si vështirësia, si përballimi që i kemi bërë pandemisë, si buxheti që është vënë dispozicion, të gjitha me radhë, dhe nuk kemi ne asnjë hezitim, as për këto të përballemi kudo. Po ju nuk kërkoni përballje. Ju vini këtu, i bini ish derës që të dëgjoj brava. Po ç'punë kemi ne? Me këtë punë, ju nuk flisni për ne, ju flisni për njëri tjetrin. Ju jepni mesazhe të koduara. Madje na vinin kurriz edhe presidenti i Republikës, që ky kuvend, pra ne si majorancë kemi shkarkuar. E kemi shkarkuar sot ai që është presidenti i shkarkuar. Mos dërini nga vendi ju. Ju nis juve mesazhe dhe ju i nisni aty mbrapsht shisharete. Po ç'pun kemi ne me këtë? Ne ju kemi padur përball. Ju kemi mundur të treve bashk. Se tani andar, tani trekëndçi është tjetër. Po ju pra ishit, a ishit ju në zgjedhjet e 25 prillit. Ai 2 marsit ju që kishit sjell demokracin në Shqipëri, që sot janë ish komunista ta të pareformuar dhe ju po bëni ndryshim në madh, ju ishit bashk. Po bashk i sulmuat institucionet, po bashk...